Që nga krijimi I saj në vitin 1999, moneda e përbashkët ka kaluar shumë pak kohë në barazi. Në fakt era e fundit që euro ndodhi në këtë nivel vlerësimi ishte mes 1999-s dhe 2002-shit, kur ra në një nivel rekord prej 0.82 dollarë në tetor të vitit 2000. Kartmoneda dhe monedhët euro prezantuan vetëm me një anar të vitit 2002, me monedhën ekzistuese vetëm para asaj dite si një si llogari e përshtyrjen e transaksioneve ndërkufitare. Brenda historisë së saj relativisht të shkurtër prej dy dekadash, euro është moneda e dytë më e kërkuar në rezerva valutore globale dhe qarkullimi ditor në euro-dollar është më I larti mes monedhave në tregun global, 6.6 trilion dollar në ditë. Si sterlina dhe jeni kanë rënë gjithashtu këtë vit, pjesërisht për shkak të rritjes më agresive të normës së SBA-s që kanë rritur të rreqjen e dollarit dhe gjithashtu pasi frika recesionit global ka bërë që investitorët të dyndën drejt dollarit të sigurt. Banka Qendrore Evropiane pritet të nisë rritjen e normave në mbledhjen e saj të 21 korrikut. Shqetësimi se rritja e çmimeve evropiane të gazit e bën zonën e euros më të ndjeshme ndaj rrezikeve të recesionit gjithashtu shpjegon se pse Europa po goditet rënë tani. Disa banka globale po parashikojnë një recesion për zonën e euros që në tremujorin e tretë. Analistët thonë se deri në përmirësimin e perspektivës ekonomike euro do të mbetet në rrezik. Edhe nëse Banka Qendrore Evropiane rrit normat, rezerva federale po rrit më shumë, duke të rrequr para në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lejimi I rënjes së vlerës së monedhës do të nxiste një inflacion të lartë tashmë rekord, duke rritur rrezikun që rritja e çmimeve të rënjosit në një normë shumë më të lartë se objektivi I Bankës Qendrore Evropiane prej 2%.